Me që nuk e kom parë, kom fështirë me dhonë një shpjegim, pa du të i bo një analizë kësaj, jo se s'po ju besa ju. Ne i kemi disa veprime që do të ndërmarim para datës të të mëjë, pra janë paralajmëre me i temave, gjykata kushtetuese, do tjetë keqi, do tjetë RTK, do të kemi edhe vetë ditën, marshutën me ndalesat, e unë mendoj që këto janë demokratike, këto veprime që i bojmë ne.